Oo, basar Recep. Fadda mesafere vur. 50 era i kom borç veç borna. Borna. Veç borna e kontrolla. Djali ato ka nejmru hec. Kur? Jo heca. O pasha këtu. Macina tesha vat ka orë. A? Macina tesha. Po vado. Apilon teshat mirë. Vadohi mirë. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi e Mergjimtarit. Kaluam nga Klina tek disa familje e undajem në Riqev tek një bastë të cilën e kemi vizituar edhe me heret. Përshkujna përkëshyrim që shështë, ka dërgujna pak parat të cilat i ka dërguar dikush për te, edhe ca gjera ushqimore, edhe përshujme kondër një nevoj edhe po e përqafujna pak. Hajde. O, basar Recep. O, hajde, mirë shumë ka punë gjo. Fa dhe mesafer e burë. Qështë? Mirë se më bërë Allahi. Mirë se të gjëtëm. Qështë? A i mirë, qështë? A i mirë? Gjallë bre? Se po kalan? Kale e sa në gjëtë qështë. A po lëdo të shma, shala. Ta në ka pak. Qështë i me shëndet? Kush? Qa ke bo? Qështë? Qa ki? Erra pe i kline. A po? Qe ku më rogë në qënëra? Aha. O pashat më në gjëtë. O pashat një minë zëtë, si mba të frimësën mërë pa e mërë zëtët. Dhe 50 era i kom bërqë veç borna. Borna? Veç borna e kontrolla. Po, po, po. Marë shumë të koti, komtë, unozat. Katra të era për herë kukra, E qa ki smutë, qa ki? A? Qa ki? Ku pat më nënë? Likshti. Likshti? Likshti. Po qia? Unozat. A. Po, apo do shqyqer, apo do në... Shka ju. Po. Zoti më ka qukë së provën. E unë du më shtetë Allahit. Po, gjithë. Tjetër, si s'ka tjetër. Edhe gjenë vetë mirë. Na kalu në kësajt e smujta pa ndalë me të përshëndet. Me këqy qëshirë. Allahit, poftët përshëndet. Djali, ato ka nejmru heqë. Kur? Jo, heqa. O pasha këtuk, o pasha zotë në ma, se zotë ju mi gjitha. Po. Falem dërimi të kënë Allahit. Kur, kur, një fin he, kur, kur. E qasë ma se që të këna qitë video, heqë u lemru, a? Ja, mo, kush, nuk edhe mo kërkush. Që tash pak pare herë dhe, Qa t'u i këm kokra, t'i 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 t'i... Me autobusa, me qa kënë? Me autobus, valoj, im shuar, valoj. Së për më omin. E më kanë mënë gjakë shumë. Qe. Ma hi e këbë i faktë... Zotë të qëroftë. Që kështu bërë? E por zemin që kështë dhejzë. A? Zemin e kështë dhejzë e poshë. Ju. Po më e poshë të dollë ty minë anej? Valohi ju. Aso kanë ty mytë nashta? Ju, që hajri këqyre. Ju, më shku si ka pëtër rasem. A ju? Që dhe më ka prungë një gjollë të motre. Ku me ditë kështë e pas ka dhejzë anej? E, më ka prungë gabim. Kanë të ka prungë gabim? E, që të mu? Dejren. Që kja mu qirë që shtu. Aha. Kështu po më dogo të kur në burgo, o vlovë jam. A, ti ke dosh më qirë për mena? Për mena kështu. Po, na. E po të një mirë të, e po të një mirë të bashkë. Po. Nuk gudzej mi shtim bacerejnës të durët material të ujë. Po. Se nuk e ku maru vetë. Me maru vetë të ishti durët. Po. E që shi? Mirë, hamdullat. A një mirë? Mirë, si djali. Me të maje me të vogëllë. Kajtë mirë. Allah e një mohë të mirë kushë i gjithë o zëtë. Amen. Për e dare, që shi ki punët? Ku që shi? Pasha zëtë dhe bërë. A po ki me angër me pia, po ki? Vallohi. Pa hape të buka, që. Frigoriferi, atë ka orë frigoriferi. Ne. Se o ku më rek, veç shka është. Që e ku mos për djekë shpromë, ta është më sprishët e ha dikur. Pa. Po e djekësh, një pashtetë dy herë më hangë. Pa, qëfar është ja? Fajrë. E kur gjithë, me kanë, kur... Që më kurgjon, bo kur i këtë qëllë, një në botë. Po. Macina tesha, vëtë ka orë. A? Macina tesha. Po, vado. Apilon teshat mirë. Vadohi mirë. A për din me lëshu, po? Po, vjen e qika vlaut. Qika vlaut. Po, atë që ka që tjeti një njëti. Po. Tani vjen e mushe, e lësërne. 10 minuta, i hiki qesë. Edhe frigoriferit ka orë. Po, vado. Televizori. Televizorin më ka prunë.
një kushi, bëjmë pa mujmë e lidhë në djetë. Në djetë, në djetë. Në djetë e randë, në djetë e rashtu në 4-5 djetë. E, qështu më kam vetë? Po. Zotë të një mërë batare gjepë. Sefer, qore, dhe miri. Sot ti ka quë dhe 150 euro dikosh, merë. Edhe loje borçin që e paske. Borçin që e paske për e mërëma. Zotë e pohtë e rrët e nërët e shpëndreft ato edhe ty. Amen. Edhe gjona është që mërë, për vina për ta mërë shumë frigoriferinës, për ta lojnë a thotë. Shkat vini, për hatër të zotët. Jo, për pendim të iskëm shkat të më në kullon. Vesh për Allahin. Punoj për Allahin kur më së dutë. E, zotë të trujtë ju. Edhe ju i shala urun e u shpërblirë... U e kelon kulicën, që marë të qasë shime të në. E, kulicën, e mërë dhovija. Ku e ki, drut pas anë përbëll, a? Drut pas ke shëqër. Do drut i kom që du. E, anë se, ku të afru e dimin, a i në kontaktën e. O, ja, ja, dikur, kulicën, nuk po di ku më hanion. Hajtë se bime dur, këtër këtër. Jo, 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 jo. Po, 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 hajtë se sendrona, ja. A po mërzit e zhëtë të bat? Të thmija vlat në të në asfalti darga herë, një motër e kom, trijen kom, dy ka mora Allahi, aje pa vjen ka herë, qika vjen ka pak, nana të rëthmive, së më shmi thonë hajtë për dit, se e ta shumë të burë vetë, ka kriju familje. E djallis të ka lejmë në heqa? U pasha zotë në malje, kur. A ke po në i herë? Kur. Që he, ale, ale, ure se fërë për Allahit të problemët. Punë dishtë, he, me me nuk u shoka padi me kërë, ma po, që po manë me këllitë. Sof mi ki kretë, bacë? Bacë që këmë kështu. E, të djemë, tre një ako me grupar, pa i damër. Edhe qaqik, katër. A në më kaldu i mazëm që të va? Aj, betë për ma mirë që shtu, bro, po harrohon me thomë, në mazëm ma keme me në kushoka. Në kushoka, bro, pa që, alloj me me në kushoka. E zotit pohtët mirë të shpërbirë. Lëshit. Qati lepëve? Për bukë që shtë aban për bukë? Për bukë që për këllëzëj. Zotës rëndë. Esër fulla. Esër fulla. Ho gjami ka prunë, imam i gjaminit Larejës. Një shimë kila mil, e këmë që në furë. Në furë? Për marë bukë. A me tlonë në mila, ja? A? A me tlonë? E që në furë atë? Qërë dush? Ase e këta këna pjesë? Jo, ndash më të qëjtë i tërkujhë, nërë të kao më... Qërë dush ti? Unë nuk po thëmë lemi, edhe të dhe bukë i komë, shë shë zëtë i shala i hakë gjatoj herë, tani këtu e këni në qërë e ka shkuj në mi zëtë. Ndrysh nuk banë. Jo vallohi. E, basarit. E, du të rrëllu ma për tërë, thash po, ku me di, ku me di ti ka rëzama atë. Adi, adi si, me lybë me sen nuk mundë dhe kështu, për se të kështë atë tërë shpesh. Tërëm, sa të mundë është tërëm? Sa të kishtë në vëzë? Së të veç me tani zonën. E, qashta. Se zotë i malo. Ma ba halal. Halal o kushtë, Allah është për bleftë i arabi lalemin. Ty e familjen. Amen. Zotë e trujtë. Edhe ty ishë Allah i arabi lalemin, ty e familjen tëmë. Amen. E kur bëhët se bëhë, Allah e dinë, Allah e shku mirë dhe dhe keqë. Kalesa me. Hajde mirë e dhe. Së fërën së të harojnë në tërë. Më së të harojnë zotë. Amen. Allah e zotë, Allah e gjithë ishë Allah. Të ko parasysh. Parë, në valë alë. Valë alë, kohë, zotër problemte, anë më diri shumë. Pashe, zotër.
Hmm.